Një ishu ushtari ushtrisë lirimtare të Kosovës që banorët e zonës e njohin si heroi, pas luftës u mbet vendin e punës si mësues në shkollën e një fshati dhe nuk arrin të gjejë një punë tjetër me gjithë përpjekjet e tij të shumta. Kjo është tema e filmit Heroi, i cili fitoi çmimin më të madh në festivalin e filmit shqiptar në New York. Kolegu ynë Julian Zyla intervistoi skenaristin dhe regjisorin dhe aktorin kryesore të këtij filmi, të cilët gjithashtu fituan ta ndjekin. Zoti Kryeziu, zonjush Morina, faleminderit që jeni në studion e Zërit Amerikës dhe përgëzime për suksesin arritur në festivalin e filmit shqiptar këtu në New York. Zoti Kryeziu, cilat mendoni se janë elementet kryesorë që i kanë dhënë suksesin e drejtanishëm filmit tuaj? Çdo punë film fillon prej zgjedhjes idesë, punës në skenar, mandej punëtë më të tjeshme. Mirë, mendoj që ne kemi pasi përkushtim të veçantë në këtë film për shkak se jemi munduar që për shkak mungesës sonë që kemi në zhvillim në kinematografi, jemi munduar që gjitha elementet të gjejmë njerëz profesional dhe të përgjithshëm, njerëz me përvojë, se secilin element në film ta kemi në mënyrë të punojmë në mënyrë profesionale. Mendoj që ështërsia e filmit të përfshijë edhe temën, edhe të përfshi trajtimin shumë original që kemi bënë film, mendoj që ato kanë ndikuar që të suksesi i filmit që të pranohet edhe prej shqiptarëve, po të pranohet edhe prej popujve dhe në festivale të tjera. Zonjusha Morina, ju fituat e çmimin si aktorja më e mirë në festivalin e filmit shqiptar. Si e keni përgatitur ju këtë rol? Po, në shumë punë. Më herët, do më thonë, kur kam filluar ta lexoj skenarin, ta analizoj. Pastaj kemi mbajtur edhe prova me regjisorin para se të fillojmë. Kemi shkuar në ambientet e vendet ku është xhiru filmi, që të ambientohem më mirë dhe të hyj në rol ashtu siç e kërkonte regjisori, siç ishte personazhi. Po, nëse punon, doja arrin, kështu që kam punuar. Zoti Kryeziu, duke pasur parasysh temën e filmit dhe duke pasur parasysh që është i bazuar në ngjarje të vërteta, si lindi ideja për t'ju përkushtuar kësaj teme dhe si jeni përgatitur ju për realizimin e këtij filmi me këtë tematikë? Ideja lindi nga nevoja që kisha si njeri dhe si artist për të trajtuar këtë temë, për shkak se konsideroja që njerëzit cilët kanë sakrifikuar dhe kanë dhënë për të mirë të shoqërisë duhet vlerësuar. Dhe në Kosovë e ndjeja që pikërisht njerëzit më së shumti që kanë sakrifikuar dhe kanë kontribuar për të mirën tonë, ata pak a shumë janë lënë anash. Dhe e ndjeja si borxh, qoftë si artist, qoftë si njeri, dhe që të bëja diçka që t'u asilën ndërmend edhe popullit tim edhe gjithë botës që janë një kategori e njerëzve të cilët kanë kontribuar për krijimin e një shteti të ri në botë dhe për sjelljen e lirisë së një populli. Në film vjet re që vështirësitë e personazhit tuaj kryesor në film, edhe të familjes së tij pra, vijnë jo vetëm prej mospranimit nga ana e shoqërisë së këtyre njerëzve për shkak të së kaluarës së tyre, ndoshta për shqetësime dhune apo për shqetësime siç i trajtoni ju në film të problemeve pas traumave e të tjera, por ka gjithashtu momente kur personazhi nuk arrin të marrë atë që do, pra të gjejnë një punë konkretisht prej respektit të tepërt të shoqërisë. Cili mendoni se është raporti i përgjegjësisë në këto dy aspekte? Në këto dy aspekte ndodhin të dy anët cilët nuk e favorizojnë pozitën e personazhit. Si që ka ndohë dhe ka janë bazuar në rastet vërteta, shpesh herë ndohë që për shkak të respektit madh që kanë për ta, ata nuk e marrin punë në punë të thjeshta. Mirë, pa ta shpesh binë pozita jo të favorshme për ta sociale, për shkak të kaluarës tyre. Filmi trajton pasojën e luftës dhe si të tillë shpesh njerëzit hezitojnë të bashkëpunojnë me ta duke konsideruar duke bazuar dhe nga filmat apo nga të thënat dhe mendimet e tjerëve se ata janë me pasojat luftës, mund t'jenë agresiv, të tjera, tjera, gjë e cila mendoj që nuk qëndron. Jemi munduar që të barti një mesaj se njerëzit të cilët kanë kontribuar në të mirën tonë, të mirën e njerëzimin përgjësi, meritojnë respekt. Zonjusha Morina, ju në rolin tuaj pasqyroni jetën e vështirë të bashkëshortes një ish ushtarit të UÇK-s që nuk arrin të gjejë dot punë, pra vështirësi të përditshme, vështirësi të vërteta.
Çfarë mendoni se mund të bëhet më tepër në shoqërinë mbarë shqiptare, le të themi, për persona në vështirësi të tillë? Po që t'ju japin hapësirë, domethënë më shumë këtyre familjeve, se ka në Kosovë shumë familje që jetojnë në këse kushtet e vështira. Dhe atëherë duhet që dhe ne si shoqëri, por edhe si shteti, domethënë shteti, qeveria, që t'i përkrahë më shumë, t'i ndihmojnë më shumë këtyre familjeve, sepse ka një numër, nuk e di sakt përqindjen se sa është, por me vërtet është tepër vështirë kur i shena atë gjendje familjet që ndoshta s'kan as për bukë të hanë. Ndihem shumë keq se sa herë që i takoj, më ka hasur rasti që të shoh, por në televizion, ju bëj apel që ne si shoqëri, edhe ne, edhe shteti, të ju ndihmoj. Cila mendoni si ishte vështirësia kryesore për të arritur interpretimin e këtij roli prej jush? Po, nuk mendoj se kishte shumë vështirësi për shkak se skenari ishte i mirë, do të thënë regjisori profesionist, ekipa, gjithë ekipa ishte, çdo gjë shkonte në mënyrë profesionale. Po për sa i përket arritjes nivelit emocional të personazhit tuaj? Po ajo, sigurisht që po duke punuar, duke u koncentruar në, sikur edhe më herët jam përgatitur, kështu që nuk ishte edhe aq vështirë. Zoti Kryeziu, ju keni në plan disa projekte në Mosgaboj? Ne kemi filluar, jemi në fazën para përgatitore të punime për të krijuar një projekt ku në atë projekt përfshihet edhe një film artistik metrazhi të gjatë, kushtuar familjes dhe komandantit legjendar Adem Jashari. Sigurisht kemi marrë uratën dhe përkrajen, kemi përkrajen e plotë të familjes, me autorizim të familjes, kemi bë lidhë marveshje me Universitetin e Prishtines, me Fakultetin e Arteve, Teatrin e Kombëtar, Unionin e Artistëve të Kosovës, dhe uroj që punët e ashtu si planifikojmë, është përgjësi e madhe, është përgjësi qoftë morale, qoftë profesionale. Ndërkohë, jemi të punu një film dokumentar, film i luajtur dokumentar, kushtuar Muarrem Baraktarit, është një nacionalist më shumë i njohur luftës parë, luftës dytë botërore, që është në veri të Shqipërisë dhe ka funksionuar në gjithë Shqipërinë. Dhe një herë jemi të punu në fazën para përgatitore të projektit kushtuar familjes dhe komandantit Adem Jasharit. Faleminderit për intervistën, përgëzime për suksesin e deri tanishëm dhe suksese më tej. Faleminderit shumë për ftesën, për juve.